Gjilda ka një problem me rojen e konviktit. Ky i fundit nuk po e lë të kalojë dhe Gjilda s'ka zgjidhje tjetër veç se t'i kërkojë ndihmë bosit nga Laçi. Por çfarë ndodh nëse bosit ja cënojnë lepurushen e tij? E zbulojmë së bashku. Sa për thihe? Ku për shko kështë? Të dhoma. Të cila dhoma? Se janë 4 kate këtu, plot me dhoma. 4 të dhoma ime. Qa rubre ke dhoma? 16. Si ke emri? Gjilda, amë se do marrë libra, se do i kita nëse janë... Po prita, prita, meresh, të marrësh libra, për nuk mere libra të orar pa orar, nuk mere libra të barku një ashtë. Ti marrësh libra, ti hapësh ku shje, të vishë e veshur si shduhet, se baj përgjegjësinë. Më falë, të 200.000 lekësh në rrogës për me pak kartizën time e merë tje, po i ko ambita në shumër. Gote se je keq kuptuar, unë 220.000 lekësh në rrogës e marë për të ruajtur kartizën tënde, jo për të parë kartizën tënde. Okay. Unë pra do shkët marë libra, tu se ka do shkëm sinë. Po ti marës pra libra, po vishu dhe ajde në orar për të marë libra. Nuk vije tani për të marë libra. Për 2 minuta do më bësh problem ti mua tani. Po dhe për 1 minutë, mi gota, se maj përgjegjësi, unë duhet shkruaj ti emrin tënd, duhet marë linë familjen tënde, duhet telefonoj prindrit e tu unë tani, që ka ardhur ti me vonesë, që nuk je në dhomë, supozohet. Okej, okay, se e lajmëroj unë vet babushin tim tani. Po mirë, më lajmëroj çfarë duash ti, po këtu. Okej. Okay. Erë tjetër hajde me barkun veshur, jo me barkun jashtë. Alo. Franci, hajde pak të konvikti. Ja ky roja Leshit këtu, nuk më le të hyjë marr librat. Po. Oke, okay, nga po presu. Jo roja Leshit, më ndrejt që e ka me më. Roja ndrejt Po qëto shofur me, unë i ka patë gjitha, ja këtu ri unë. Po u, sa shofur si ty në dit. As njës, shef, as njës. Jam këtu! Franci! E më lëpërush, s'postu është qik? Si kalu e rëpë, se bëhën e zigan? Mirë, rëpë kam respekt për ju e roje, të rëpë të motrat. Punoni shumë e lodhën një, merën 200.000 lek mujë, rëpë të motrat. O nga si jarëzojmë zesë me brioshë e zigan, me kafe. O, rëpë të motrat. E, si kalu e jarë, po, ko të pyte, pëse se le lëpërush më futë marinë? Nuk e lepra se ka kaluar orari për t'u futur brenda, edhe është me barku një ashtë. Se ti kishe një problem se s'po t'kuptoj. Problemi e më është se se le mu fut për si gadë. Kë është problemi? Se po nga trojshë, e disa dashtor shofun këtu janë 4 kate, me nga 24 dhoma shdo kapë. E disa dashtor shofun këshu t'lutem, e? Merë dhe atë gotën, t'vishet dhe t'vi nesër në orar t'futet mari libra. Rëp, ke drejtë, rëp, se ke eksperiencë, rëp, me thonë drejtë, po që kanë. Problemi e më është, rëp, se s'ka në gjithë kisi ta lësh lëpërushen, futet, maroj punë, se kjo sërë si tjera to, rëp, të motër. Po të tembra jërë, se po ta shpjegoj, të futet, po të vishet, dhe po ja falë orarin, po të futet e veshur në kombikë. O shoku, që ta zgjidhim këllaj, se s'ka ko për me humë. Po janë të zgjidhur a gjë. O vla, sa të mi kera Versace, se Louis Vuitton i bëmë dirë, sërë. Nas të, edhe herë tjetër, mos kena lafer. Po dha, se po keq kuptohesh edhe herë, po të jam shumë i kënaqur me rrogën që kam këtu, mjaftojnë të hap bukë në shtëpi, të ble theste mielli, të jetojmë të lundër, nuk po të kuptoj pse më nxjerr lekshu, do me më korruptu mua ti. O zigan, mos më ngrej zonin mu, më rrëp të motat, se rrëp të spostoj, rrëp të smontoj dur e kam. O zigan, të hap për mjes me brioshë. Po të them shumë e zëtë ullët, dha, po të rekoj me kulturë. Ha, këshu bra, ka lezet. Apo pirdhesh e këtu? Forca në bushe, bushe! Tashim, qikaz, stop, stop! Do plesh këngën, rëp të motra të rbosi nga lasi me rengë, full lëpë së në Rëp të motra të rbosi nga lasi me rengë, full lëpë së në ti knaqi! Rëp të motra të rbosi nga lasi me rengë, full lëpë së konviktin e knaqi! Rëp të motra të rbosi nga lasi me rengë, full lëpë së konviktin e knaqi! Bosi, a shikon mërë sa bukurë mërë në vesh e zigan? A ke shok, rëp, a ke shok? Po. Sa do në odhi ta shi kur t'vi lëpurushja? Ta shi jepi drejtim gjithë konviktit, dhe. Kur t'vi kjo zigan,
Do shtrohë tapeti, do kaloj ke lëpërushe me Versace. Fjallë, do duar të kasërshë! Po, dhe drejtori, po erdi dhe drejtori, do presi, do kaloj zhinda. Presi drejtori? Do duar të kasi drejtori, pa do i zhinda. Bravo. Gjithmonë me dhe, e, po më ngoj duar të kite e herë, kur të vishë në konvektor, pësuj bosi. Po, e babushi. Vje papito, e kësa se si ma naje, rop të motra. Rop të motra, të erdosi nga laci. Bravo, si ka, e disa lampadar këtë andru, rop. Se këtëm shumë kërbatëm. Këtëm hip-hop në kërbatë. Po. E, zigan drop, edhe kam respekt për... Edhe unë kam respekt, shumë. Rëshë. To kaloni? Në lodhe shikë sotër. Në ki lodhë si. Hetë të është ti zarazi, hetë të katonarë zdi mu saru me njerëzit. Që zdi mu saru me njerëzit? Atë kam shpjegu si të saru. A keme hynë konvikt me zarazi? Libra. Hytë katonarë adresit. Zigan, më sarë. Dojë të kritje, dhe kërë, rëpë të mëtë, rëpë të rëtë bosë si nga latë që. Bravo, rëpë. Hajde prapë.